Ndëron jetë aktori njohur i serialit Dashuri e Ndaluar. Ka ndruar jetë në moshën 65 vjeçare aktori njohur turk Recep Aktuk, pas një sëmundje të rëndë që e mundonte prej kohësh. I njohur për rolin e Hilmiut në serialin e famshëm turk Dashuri e Ndaluar, Aktuk kishte disa kohë që ishte shkëputur nga bota e filmit për shkak të sëmundjes së rëndë në mushkëri. Lajmin e ka bërë publike bija aktorit me anë të një postimi në Twitter. Humba babain tim të dashur, shkruan vajza aktorit. Pas mesazhit nga e bija, me mira mesazhe ngushëllimi, kanë shkuar në drejtim të familjes së aktorit.